normë vë ushtarë jam. Apo më premton? Ushtarë. Ushtarë, u vë. Bashkë na më vë ushtarë. U vë. Presa. Hajde zëma. A për puqë Mickey Mouse-in? Ha? A, ma që të mordha, hajde ma që knepët. Na këna më ardhë mja buru festë, ha? Edhe këna ardhë mja fësil të ludra. O të o zamë. Okej? A këni me lujtë? A këni me lujtë? Hajde me lujtë, ku janë ludrat për një vjetë? Kikëtë, ha? Po, dë. Dë fëmijë të moshës një vjetë. Hej, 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 dzek, dzek. A ju vje kesh marrë, me marrë atë ja vlu që të? Jo, jo, se mëse lebe, atë mëse lebe. Po. Po. Që dhe që të e kanë ka një lodër për moshën e të mbërë, për ka një gjatë dhe vështë i lodër që të. A dhe që të e keni një shumë vogël kola, është një vletë që ka ka nevojnë dështë ta. Hej, a ta lumi ke ma uzin këtu? A me lumë këtu? O, a të lumë. Këtë shumë e jam jashtë, këtë dhe dhësë? Miki. Këtë e mbrë ata mërë, jo. Vjetë apo vjetë të fotografia? Po? A dhe një që një tijet e përdo me dole? Po e shojmë që ka arën me bo një fotografi këtë. Shpresojmë që ka me ushëru sa ma shpejt edhe këna me mujt me bu foto bashkë, me pi kafe bashkë. Më ushëru shpejt edhe në orë më bo ushtarë jam. A po më përmë dënë? Më bo ushtarë dënë? Po. A gazetarë? Ushtarë. Ushtarë, u vë. Bashkë na më vë ushtarë. U vë. Presa. Hajde të zemë. Shërim shpejt, e? Rik, e more e bune edhe ushtarin matë fort. Matë rion. Matë rion. Apo më të regon, që shpëndijesh me ushtarin e ri? Më thot drejten, vesh hatri gjendës e këtë repartë nuk kom pas forës me. Po hatri këty në kolegëve dhe gjendës pranova më futë, të e ditë se shë qka mundu me hasë në këtë repart në fëmijë të smutë. Këj djali, shprej me bo ështarë pas shërimit plotë. Edhe më do të presë dur hapur. Shpresojmë që sa ma shpejt? Sa ma shpejt kësë me të i zotit. Shalla marë zotë të gjithë, jo vetëm këtë të gjithë, kanë shërimin e plotë dhe dalin shëndëshë mirë në kjore partë. Që këpë më doko të ka me konu ështari që ke me dash mas shumëte? Po të përmëtej që i bo. Kjendi përfundume dhe dhuratat, për mu jënë qëtu dhuratat matë mira njëtë që najherë jëmë kom pjesë me adhon dikoj, përshka këthon e veç kesh këto. Edhe për mu, se dhe mos me që shokun tonë Mickey Mouse-in që nga ka arë në prapa dhe së lollë, as njerë dhe i ka gëzu fëmijë të ti përshëm. Shpresojmë që sa ma shpejt kanë me ushëru edhe se jo më bu ushtari Rikit. Absolutisht, Riki veqe ka siguru një ushtar, e po ashtë që pëdëllë edhe për cjeli në koridor. Një dhe unë një të fort. Një dhe më të fort se jo.